Kuvendi i lagjes është për të mirën e gjithë qytetarëve, për gjithë komunitetin. Është një mundësi shumë e mirë që secili nga ne të kontribuojë, dikush me diçka të vogël, dikush me një mundësi më të mirë. Është mundësia e vetme që kemi që të kalojmë një brezë tjetër shumë të shëndetshëm, një brezë i cili do japë gjithsesi rezultate. Vetëm në përmjet aksioneve të mjaftueshme, në përmjet energjisë të trimve fundatarë të angazhuar në këtë listë, në përmjet kontributit në mbështetjes banorëve, arritëm në ndryshim.